Në galerinë e qytetit bregdetar, është hapur një ekspozitë fotografike tejet e veçantë. 75 fotografi në teknikën bardhë dhe zi u prezantua në ekspozitën e titulluar Jeta urbane në Durrës, e çelur pasdites ndjeshme në galerinë e qytetit Nikolet Vasia. Qëllimi i ekspozitës së klubit rinor për angazhimin komunitar është që të pasqyrojë jetën sociale, ekonomike të qytetarëve të Durrësit në dy momente të vështira të historisë së tij, pas tërmetit dhe gjatë pandemisë. Momentet e kaluara në qytet si pasojë mbylljes nga pandemia ishin detajet e fokusuara në celuloidin e fotografit të ri Griselt Hoxha, ndërkohë që nuk kishin si të mungonin në këtë ekspozitë dhe momente nga post-tërmetit 2019. Nisma synon të ndërmarë iniciativa të vogla për të promovuar vullnetarizmin e të rinjve dhe angazhimin e tyre në jetën social-ekonomike të qytetit. Ekspozita do të jetë e hapur deri në datën 28 maj. Ky aktivitet u organizua nga Qendra Durrësi Aktiv, i mbështetur nga Programi Reagim për Mbrojtjen Sociale pas tërmetit, një projekt i zbatuar nga PNUD Albania dhe financuar nga Qeveria e Mbretërisë së Bashkuar, Qeveria e Finlandës dhe Qeveria e Norvegjisë.